janë 3 nga gjërat që kam mësuar pasi jam bërë mami. Së pari kam mësuar që të vlerësoj më shumë kohën me veten dhe kam kuptuar se sa e rëndësishme është për të qenë ti një mami më e mirë. Nuk e anashkaloj asnjëherë dhe gjithmonë do gjej çfarë edhe 10 minuta kohë për veten time gjatë ditës. Dikush duhet na kishte thënë me patjetër që ndjenja e faj do të jetë shoqja jote e ngushtë për gjatë gjithë mëmësisë që i bie teknikisht gjatë gjithë jetës tënde, por realisht të rëndon shumë dhe do jetosh çdo ditë me të. Gjithashtu dikush duhet të na thonte që qëllimi nuk është për të mbajtur shtëpinë pastër edhe nuk mund të jetë e pastër në 100% të kohës. Nëse se shtëpia është e pastër gjatë gjithë kohës, pra në 100% e kohës, dijeni që fëmia është lënë pas dore dhe duke qenë një mami vet tani po e kuptoj që nuk mund t'i bësh të gjitha perfekt. Nëse do jesh 100% në diçka, do jesh më pak përqindje për shembull tek shtëpia, nëse do jesh jashtë duke shëtitur me fëmijën, patjetër që do lësh mangut atë lavatriçe dhe ndoshta mund ta vendosësh më pak herë se ç'mund ta vendosje pa pasur një fëmijë dhe kjo është totalisht okay. Ju që shkoni për vizitë tek nëna, tek ato që kanë fëmijë të vogël, mbyllini syt, mbyllini gojën kur të dilni, sepse në të kundërt thjesht nuk jeni dashamirës, por jeni njerëz të këqij. Jeta ime dhe mënyra se si u mendoj ka ndryshuar katërcipërisht, nuk jam më e njëjta Fatime që kam qenë më përpara, por mund të them që jam bërë një Fatime më e mirë dhe për këtë nuk kam dyshim. Domethënë ju mund dyshoni se nuk më njihni personalisht, por unë e njoh veten time dhe e di se sa ka ndryshuar tek unë çdo gjë dhe patjetër që prioriteti është fëmia, duke mos lënë edhe veten pas dore. Kjo ka rëndësi.